ndërsa tani më lejoni të them mirëmbrëma Vlor. Mirëmbrëma dhe ju miq e të ftuar në eventin më të madh të folkut evropian në Shqipëri, organizuar nga Qendra Kulturore Aulona Vlor, në ditët e hapjes së sezonit turistik veror Vlora 2016. Edhe pse ka kaluar një vit nga edicioni i 7 i Aulona Interfolk Festival, ne ende ruajmë në kujtesën tonë performancën e shkëlqyer të këtij festivali. Larmin dhe kolorin e ngjyrave të grupeve pjesëmarrëse, ruajmë meloditë e këngëve, ritmin e valleve folklorike tradicionale. Në këtë mbrëmje, ne jemi këtu për të nisur edicionin e 8 të këtij festivali, i cili tashmë është bërë tradicional dhe që starton në ditët e hapjes së sezonit turistik të qytetit, si një nga aktivitetet më të mëdha të bashkisë Vlorë, me shumë aktiviteteve të tjera të larmishme. Për të 8-in vit rresht, Vlora është organizatore e festivalit ndërkombëtar Folku, duke shtuar dhe më shumë bukurinë dhe hijeshinë e saj, që ky festival, krahas bukurisë të turizmit natyror, e bën dhe një perëndesh të turizmit kulturor. Të nderuar miq të Folkut, kësaj pasurie të rrallë të trashëgimisë kulturore që përcillet në breza përmes shpirtit të kombeve. Për të hapur natën e parë të edicionit të 8 të Aulona Interfolk Festival, ftoj në skenë ansamblin Zagora nga Bullgaria. Ansambli Zagora krijuar në vitin 1995, ndërkohë që është në vitin 1973 ka kaluar në statusin e ansamblit profesionist. Emri i ansamblit është një nga emblemat e qytetit të Stara Zagora. Ka dhënë mbi 5000 koncerte me mbi 4 milion spektator. Ju ftoj të ndjekim ata me duart rrokitjet tuaja. Ndoqëm gjithashtu edhe ansamblin Çam Krau i Shqiponjës, Taip Madani, i cili vetëm pak ditë më parë është kthyer nga një festival në Bullgari si fitues i çmimit të parë. Faleminderit dhe ju ftoj për një duart rrokitje tjetër të madhe për të dy grupet që performuan pak më herët. Thank you.
I cili tashmë është bërë tre. Për të tetin vit rresht, Vlora është organizatore e festivalit ndërkombëtar Folku, duke shtuar krahas bukurisë së turizmit natyror ansamblit profesionist. Emri i ansamblit është një nga emblemat. Ju ftoj të ndjekim ata me duart rrugëtinë tuaja. Thank you.
Siklina, Prishtina, Gjilani, Vitia e të tjerë. Më ndrejoni, për para ju shtoftoj këngëtarët Halit Gashi, Fatmir Berisha dhe Daud Gashi. I mirë presim. Dhe